Këshili i komunës së detovës ende është pa kryetar, partit ende nuk kanë kryuar shumicë, ndërsa nuk ka asnje njoftim se kur mund të arjet ndo një marveshje për kryimin e shumicës, është mëse qartë se bëdëja dhe lësë dëmëja, pa njërën prej partive opozitare, nuk mund të kryojnë shumicë. Kryetarja e komunës së dhe tovës thot se ende janë duke zhvilluar bisedime për të kryuar shumicën e këshillin e komunës dhe për të zgjedhur kryetarin e këshillit. Ne do t'i vazhdojmë bisedimet uh, tona në të mjetë uh, grupeve të këshiltarve edhe uh, besoj që në atmosferën e uh, marveshjes edhe mirë kuptimi, si që kemi pasur gjatë tërë këtyre muajve, pa marë parasysh që s'kemi pasur të zgjedhë kërëtarë këshili, do të arim që të bëjmë edhe një zgjedhje cila do të bëjë akoma ma aktiv këshilinet e tonës. Të të ndërka që lidhur me seansa e jërë zakonshme me të cilën ka u thequr këshiltari Atnan Bilali, i cili pasi që u zgjoth kryetar këshili, komuna anulloj vendimin, kryetari Arifis qaroj se dherin në zgjithin kryetarit të këshilit me seansat u dhe heq këshiltari ma i vjetër.